Qytetarët e Kosovës po ankohen se çmimet në treg kanë shënuar rritje muajve të fundit. Ata thonë se disa nga produktet e konsumit të përditshëm janë më shtrejt se sa në vendet shumë të zhvilluara se sa Kosova. Atëherë se do të me pas parasysh, pas ka pandemie, njerëz nuk janë punë, nuk kanë mundësi. Vaj, buka dhe disa artikuj tjerë kanë shënuar rritje dhe se kjo duhet të jetë një alarm të autoriteti konkurences dhe të qeveria Kosovës, thot Selahattin Kaçaniku nga organizata Konsumatori. Për kundër faktit se kemi të bëjmë një hëpër-hëpë për një ngritje stinore, ngritja është aq e madhe në disa artikuj ushqimor themelor, sa që në bënd të ditur që ka edhe prapavi tjetër. Ne kemi thënë dhe më herët se vetëm në një artikull të vaj ushqimit për shembull, e kemi rritjen mbi 35%. Dhe kjo do të sinjalizoj një alarm dhe të autoriteti konkurences edhe të qeveria, sepse një barë ka që madhe dhe një ndolli që po shëndrohet në dukuri nuk duhet të lejohet dhe qytetari konsumator, i cili është edhe taksa pagus dhe gjerus i buxhetit, duhet të merret në mbrojtje. Kryesisht ngritjet kanë të bëjnë me sheqer, me miell dhe me disa artikuj të tjerë. Patëm një paralajmërim ose pretendim të ngritjes edhe të çmimit të energjisë elektrike që do të kishte refleksion edhe te artikujt tjerë ushqimor. Ne për fat të mirë kemi ligje të mira dhe kemi mjaft mekanizma, agjensione, inspekcione, kemi rregullator. Por gjithmonë kur ne si organizatë, jo qeveritare, konsumatori reagojmë për ngritjen e çmimeve, përgjigjja është standarde, është stereotipe, sepse tregu po i rregullua ka. Ndërsa ne dim se identifikimi i tregut nuk mjafton vetëm me identifikimin gjeografik. Tregu është i domethënie pak më substanciale, pak më komplekse. Dhe ne hë për hë, të paktën me veprimin vetëm në 40% të ligjeve, mund të themi se nuk kemi treg. Domethënë për të pasur treg dhe për të pasur mundësi tregu të veproj, qytetarit konsumator duhet t'i ja njohë qeveria të drejtën e matjes së cilësisë dhe të performansës së shërbimeve. Në anën tjetër, përfaqësuesit e kompanive tregtare thonë se përveç vajit që ka shënuar rritje, të çmimit produkte të tjera nuk kanë shënuar rritje. Sa i përket rritjes çmimeve ose të artikujve bazë, për momentin nuk kemi ngritje të artikujve bazë, përveç vajit, i cili ka ngritjen prodhimtari, ndërsa me artikuj tjerë që ndrojnë si me herët si që kemi qenë. Eksperti i ekonomisë në Kosovë, Safet Gërxhaliu, thotë se qytetarët janë të frustruar nga ky ndryshim çmimesh të produkteve ushqimore. Bota nuk do të jetë më ajo që ka qenë më parë sa i përket pandemisë dhe efekte pandemisë do të reflektohen në Kosovë. Në rend të dytë në aspektin ekonomik po e shihni që vërtet është një krizë që ka goditur tërë botën dhe kjo do të reflektohet në Kosovë, edhe ajo që ka e vështirëson edhe më tepër ekonominë kosovare, në veçanti ekonominë familjare, është inflacioni i importuar. Vetë fakti që kemi rritje të importeve, vetë fakti që kemi mbyllje të ekonomive vendore dhe vetë fakti që nuk kemi mbështetje direkte për qytetarët e Kosovës, apo nuk kanë pas mundësi qytetarët ta shijojnë dorën shtetit, ndikon do të thotë në rritje të këtij fenomeni që do ta godetë më tepër qytetarin e Kosovës. Ndryshe 40% e të ardhura në ekonominë familjare kosovare shkojnë për konsumin ditor, kështu tregojnë të dhënat e Agjencisë Statistikave të Kosovës, bazuar në raportin për rritjen e çmimeve për 3 mujorin e parë të këtij viti.